Mirëmëngjesi dhe ju përshëndeti të tonëve nga zemra. Nuk muna me lu, nuk muna me bo loja, nuk muna me hi mo. Për shkak që e dini të tonë si vllai jem është në gjendje shumë të keqe, është smut edhe në spital. Për ata nuk muna me bo loja, nuk më vyn gifta, nuk më vyn kurgjë. Më vjen shumë keq se shumë shqiptar ku je, ça bo, ça ka ndodhë, s'po muna me kthy përgjigje, s'muna kurgjë. Për shkak se jam në gjendje katastrofë, nuk e dini çfarë gjendje jam. Për ata, kërkoj falje të tonëve që s'muna me kthy komentet juve dhe s'muna me ju përgjigj të tonëve. Ju du shumë dhe ju rujt Zoti të tonëve, ke shqiptarëve në botës, o Allah, asnjë vllo temin mos e provo me këto, me këto sene, o Zot, o Zot që po të lutna, ruj shqiptarët e mi, ruj motrat e mi, ruj vllazit e mi, unë yberal, do thonë, unë tonë onë botës. Ju du shumë dhe ju përqafoj shumë, por ata s'muna me Se kam vllaun në gjendje shumë të keqe. Për ata nuk muna me hi me lu. Nuk muna me hi në TikTok për juve, veç më po, po jo me lu, nuk du me bo loja. Nuk du gifta, s'u du gifta, mo. S'u du kurgjë një tem. Për shkak se vllaun e kam shumë në gjendje të keqe. Ju bëj thirrje të tonë, kush keni mundësi, veç do, do me bo për vllaun tem. Kush tjetër se nuk vjen. Hiç s'u vyn kurgjë, hiç sa s'u vyn para, s'u vyn sen tjetër, hiç. Kurgjë s'u vyn. Që më vyn për këtë juve të mirë për shqiptarët, një, një dua me bo për vllaun tem. Kush tjetër se. Ju përqafoj shumë, ju dua shumë edhe jeni gjithçka për mu në jetën. Normal shumë për juve mërzitna shumë. Shumë, shumë mërzitna, po s'po muna me hi nëpër TikTok, se muna me bo gabime edhe për ata, po duhet apshtant me të më largu për TikTok.